Kryetari i LSI-s Ilir Meta i ftuar në emisionin debat. Përballë gazetarit Alfred Peza, numri 2 i koalicionit qeveritar, do të flasë për çështjen e kryeprokurorit të ri të Republikës, për dështimin e tryezës mes majorancës dhe opozitës për integrimin, problematikën dhe debatet e festimeve për 100 vjetorin e pavarësisë, strategjinë e partisë së tij për zgjedhjet e 2013-s dhe aleancat elektorale. Për këto dhe të tjera, na ndiqni nesër, ora 21, Ilir Meta, në Vision Plus.